është qepur për bartje të librave e materialit shkollor. Por në një kësiçan të krahu, 16 vjeçari L.I. në zonës i shkollës Hajdar Dushi në Gjakov, mbante pistoletën. Atë bashkë me një thik i a konfiskoj policia gjatë një kontrole rutinore një ditë më parë. Nga një thik i u gjetë edhe dy në zonësve të tjerë. Ne kemi arritë që t'i gjejmë dy thika dhe një armë zjarri nga tre nxënës. Lidhe me këtë janë inicu tri raste për armbajtje pa leje. Por policia nuk u ndal me kaq. Hetuesit bastesën edhe shtëpinë e të miturit. Kemi gjetë edhe një armë tjetër me gaz, dhe më thonë imitim i armës, ku hapet rast i ri ndaj prindit të dyshuarit i cili kishte armën. Stafi shkollës thonë të jenë habitur me ngjarjen për të cilën bashkëpunuan me policinë. Por ne ka qenë papranueshme sepse nxënësin fjalë, i cili ka pas rrëvurën në shkollë, nuk kem pas në të një rast paraprakisht që ka pas sjellje devijante apo sjellje jo të mira në shkollë. Nxënësi është përjashtuar nga shkolla, derisa dy të tjerët janë pezulluar përkohësisht deri në një vendim të radhës.